ndërsa qeveria ecën me një vrap të jashtëzakonshëm për të rrëmbyer, për të plat shkitur, për të vjedhur e për zhytur për borxhe Shqiprin, sepse e ka qartë fundin e saj, ne duhet të ecim me ritëm shumë herë më të shpejtë kundër korrupsionit, kudo. Pa dyshim në krye të vjedhjes së vendit, plaçkitjes së vendit, është në vend parë Edi Rama, në vend dytë Edi Rama dhe vend tretë përsëri Edi Rama. Një vjedhës i pamëshirshëm, që vjedh çdo gjë. Që vjedh jo vetëm përmes buxhetit të shtetit. Që vjedh jo vetëm përmes edhe vjedhjes të të dhënave të qytetarëve shqiptar. Që nuk vjedh vetëm me firma të gjallësh, po ka shkelur dhe kodet kanonore të këtij vendi, duke përdorur dhe firmat e atyre që kanë ikur nga kjo bot prej vitesh. Por sigurisht që ai nuk vjedh i vetëm. Apo jo. Padyshim, ai vjedh bashkë me atë enturazhin e tij që s'ka asnjë lidhje as me socialistët, të cilët janë marrë peng, shkretët, më vjen keq shumë për ata se unë i kam njohur, kam qëndruar me ta në kohë shumë të vështira, kam bërë punë të mira për Shqipërinë, kam bërë punë të mira edhe për Kosovën, mi po ky është mjeshtri pa parë për të korruptuar, për të kapur, për të shantazhuar, për të përçar, edhe prandaj ka katandisur ashtu, si që janë sot. Po së është ky thjesht problemi. Ai ecën me shpejtësi korrupsion, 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 dhe shumica familjeve shqiptare ecin me shpejtësi tatë pjetë varfëri, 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 sepse korrupsioni dhe varfëria janë të lidhura bashkë. Sa më shumë korrupsion, aq edhe më shumë varfëri, dhe ky është një realitet që ndihet në çdo familje shqiptare. Është i pamëshirshëm në vjedhje sa ati se vjedhe edhe në fatkesi, në tërmet. Është i pamëshirshëm në sa ati se vjedhe në pandemi, shkëlqen edhe në pandemi. Keni parë se tendra sekret, vetëm tendra sekret për të vjedhur. Shikoni sa ka marë një familje shqiptare apo për shqiptare gjatë pandemisë. Gati zero.